Franca po përbalet me të thacësi rekord pas më shumë se 60 viteve si pasu e mungesës e reshjeve gjatë dimrit. Pas një muaj pareshe të konsiderueshme vendi është tashmë në gjendi alarmi, Zyrtarët lokal do të mblidhe një avën e arshme për të rivlerësuar situatën për gjdo teritorë si pas deklaratës e Ministrit Frances të Transicionit Ekologjik. Viti kaluar ishte më indzete i registruar në Francë si pas agjensis komptare të motit Meteo France, por temperatura rekord u shënua në vendet të tjera të Europës si në mbretërinë bashkuar, Spanjë dhe Italië. Temperaturat e nxehta shkaktuan kushte thatësire nga të cilat shumë rajone ende nuk kanë rënë më këmbur. Rreshtet e borës në Alpet italiane janë ulur me 53% dhe nivelet e ujit në pellgun e lumit më të madh të Italisë po janë 60% në normalen. Një gjendje e jashtëzakonshme u shpall korrikun e kaluar në pesë rajone veriore që rrethojnë lumin për shkak të thatësirës së vitit 2022. Baticat e ulta në Venecia kanë bërë që gondolat dhe taksitë e ujit të mos jenë në gjendje të lëvizin për shkak të kanaleve me balë dhe themelet e ndërtesave në kanalin e madh që tashmë janë të ekspozuara. Muajin e kaluar një raport i publikuar nga Nature Climate Change paralajmëroi se Alpet, varg më i rëndësishëm malor i Europës për furnizimin e lumenjve, kishen registruar një reduktim prej 5.6% në kosë gjatë e në mbulesës e borës për dekat gjatë 50 viteve të fundit. Thasira në Itali ka ngritur për se si do të menagjojnë krizat e ujtë, të cilat ekspertët thonë se do të bëjnë më të shpeshta për shkakt të ndryshimeve klimatike. Grupi italiani me disit lega ambiente i ka bërthire i qeveris për të rënda kort për një strategi komptare të ujtë. Në Francë, Ministri Transicionit Ekologjik, tha se kuvizimet të buta mund të vendosën pas takimit të së në së arshme me drejtuesit lokal që do të hyjë në fuqinë në mars për të shmangur situatat katastrofike gjatë muajve të verës. Mbulesa e borës në Pirene dhe Alpe ishte gjithashtu dukshëm me ulët se normalja gjatë një periudhe që konsiderohet vendimtare për imbushin e rezervave ujore në në toksore të Francës.